Kjo është Barda Tuci. Këtë mëngjes prek festash, ajo nuk është në shtëpi. Gatuj mirë si në shtëpi. Sa ditë ke që jeton këtu në kontinje? Se ka 4 meti. Një keni 10 ditë kena në qadër, ma i keni artu. Barda është 87 vjeç, por tre fëmijët e martesës së saj e kanë braktisur prej vitesh. Jeton e vetme? E vetme. Nuk e familjar të tjerë? Ja, nuk kam. Nuk kam familjar. Barda jeton në një prej kontenierve në Mans, por i duhet që edhe këtu të kujdeset për veten. Kush i ka sjell ushqimet, nëna? I pruna vetën. Ujë s'ka, ka shumë pak. Bukë gjellë të s'ka. Mish me flet. Shtëpia i shëmbur nga tërmeti dhe ajo ishte gjithçka që kishte. Po shtëpia është pallur pa banueshme? A shem kret, s'ka as banim as pa banim. Jeta e me shtëpi jemi. Ka që mama. Në kontenier të Manzës, qeveria ka strehuar disa familje, kryesisht ato me fëmijë dhe të moshuar. Një pemë festive është vendosur në Obor, por për ta, ky fund vit nuk ngroh dot. Qëmë të bo festën, qëtë munim me gjithë po hasë, qëtë se bona për rej, rej pa bu. U të shkojmë, qa festa shënë të? Mi që shpëtu mi jemi këtu mrena.